Ushqimi mjezdetar i pasur me vaj ulliri mund të ndihmojë në mbrojtjen e estrave tuaja më vonë gjatë jetës. Ushqimi mjezdetar konsiderohet shprehje klasike ushqyese e popullatës së vendeve të Evropës Jugore, edhe pse gjithnjë më pak banorët e atyre vendeve e mbajnë sot këtë mënyrë të jetesës. Konsiderohet që ushqimi mjezdetar përmirëson shëndetin e zemrës dhe ndihmon mbrojtjen nga kanceri, ndërsa i përfshin perimet, peshkun, arrat, drithrat dhe yndyrnat e shëndetshme. Siç janë ato në vajin e ullirit, me gjithë yndyrnat që ngjenden në mishin e kuq apo edhe në produktet qumështore. Vaji i ullirit nxit krijimin e materieve që janë të lidhura me shëndetin e palcës së kockave. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt.